kontrat janë përfshir disa nene apo shtylla kryesore ku ne do të përqendrohemi do të thotë për ta menaxhuar komunën e Çajirit. Neni 1 është efikasiteti energjetik. Neni 2 sport dhe rekreim. Neni 3 arsimi. Neni 4 qerdhet. Neni 5 shkollat e mesme. Neni 6 garazha në kate. Neni 7 shëndetësi. Neni 8 qendër rinore. Neni 9 infrastruktur. Neni 10 qarshia vjetër. Neni 11 investime kapitale.